Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live, mirë se vini në ABC News. Do të jemi së bashku për 60 minuta në vijim, ku do të njihemi me zhvillimet dhe informacionet më të fundit. Zgjedhjet e 14 maj do të sjellin ndryshime edhe në kuvend. Të paktën 5 deputet mësohet se sakrifikojnë mandatet dhe do të kandidojnë për bashkitë duke hapur vend për emra të rinj në parlament. Shkodra pritet të bëjë rokad me bitë e saj. Karrikja e Benet Becit i takon Ilir Beshajt, por ai pritet të mos e pranojë mandatin. Sakrificat më të mëdha pritet t'i bëjnë 3 deputet të Foltores. 5 deputet do të dorëzojnë mandatin brenda kësaj jave në mënyrë që të hënën të mund të regjistrohen si kandidat për kryetar bashkie pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Partia Socialiste do të sakrifikojë vetëm 2 ligjvënës për të provuar fitoren lokale në Shkodër dhe në Gramsh. Riskun më të madh do ta marr Benet Beci, i cili po ngulmon të fitojë një bashki të cilën socialistët nuk e kanë pasur kurrë. Por largimi i tij risjell në skenë Ilir Beçajin. Ai do të marrë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve një bilet për të rikthyer në kuvend, sepse është i katërti më i votuar i qarkut. Ky rezultat e la atë jashtë parlamentit në vitin 2021, kur Beçaj u bë i vetmi drejtues politik i PS-s, që nuk siguroi dot karrigen e tij. As tani nuk është e sigurt nëse ish ministri do të rifutet në parlament. Në qarqet politike po diskutohet se një tjetër kandidat e aspiron mandatin, dhe ai është Kabir Fishta. Që djali i biznesmenit të zonës të hyjë në parlament, duhet që mandatin ta refuzojë jo vetëm Beçaj, por edhe pasuesi i tij Frogjini. Në qarkun Shkodër do të ketë ndryshime deputetësh edhe nga Partia Demokratike. Sali Berisha ka konfirmuar kandidimin e Zef Hilës në Vaun e Dejës, duke i siguruar një mandat për në parlament Ludovik Hasanit, teksa Bardh Spahia do ta refuzojë mundësinë për të ribërë deputet në përpjekje për të mbajtur bashkinë. PD-ja zyrtare mund të kandidojë në malësi të madhe deputetin Ramadan Lika, gjë e cila ende nuk është konfirmuar, por nëse ndodh, kjo do të rikthente në parlament Izmira Ulqinakun. Në Elbasan, vendin e Luciano Boçit që po garon për llogaritë Foltores, do të zërë Qani Xhafa. Socialistët do të kenë deputet të ri Shkëlqim Bullarin, i cili i zë vendin Besian Ajazit që garon për Gramshin. Largimi i Belind Këlliçit për të garuar për Ballerion Veliajt, sjell prap në kuvend Aslan Dojanin. Nëse lëvizjet për socialistët nuk kanë ndonjë domethënie të madhe, prurit e reja nga lista e demokratëve lën vend për monitorim se në cilin kamp do të antarëson ata. Nëse lidh me Berishën apo tek Alibeaj ku është vula. Andari i kryesis Roland Beko thot se për të mirën e të ardhmes së PD-s duhet të ketë kandidatët e tyre. Në një intervistë për Newsline në ABC, Beko thot se Berisha po kërkon që partin t'ia lërë trashëgimi Ilir Metës. Zoti Berisha, Ilir Metën e shikon si një komardare politike dhe partin demokratike përfundimisht do të qoj për të trashëguar Ilir Metën. Prandaj demokratët duhet të hapin sytë dhe të bashkojnë me Partinë Demokratike Zyrtare dhe të mendojnë të paktën të shpëtojnë çfarë mund të shpëtojnë në zgjedhjet lokale me qëllim që të bëhet një bazë mirë për të fituar zgjedhjet parlamentare të 2025. Qëllimi është që të dilet me kandidat në të 61 bashkitë, ata të cilët mendojnë që në zonat caktuara të ka shanse për të fituar, vazhdojnë ende që të diskutojnë për gjetjen e një modaliteti me qëllim për të dalë në mos të bashkuar në bashkëpunim në nivelin lokal. Tani do jetë kryesia, unë mbështes tezën që dilet në 61 bashki, përjashton ndonjë bashki minoriteti, do të thënë bashkitë e tjera nuk ka arsye pse mos kemi kandidat. Prej 2 ditësh në fakt, Alibeja ka zhvilluar një sër takimesh dhe mbledhjesh me drejtuesit e qarqeve, me drejtuesit e degëve të Partisë Demokratike, por gjithashtu edhe me grupin parlamentar dhe antarët e kryesisë për të kuptuar më shumë se si do të dilet në zgjedhjet e 14 majt 2023 dhe cili nga skenarët do të mund të ndiqet. Për të zhvilluar këtë bisedë, kam kënaqësinë të kem në një lidhje Skype Gazmend Oketën, ish-ministër i Mbrojtjes. Ju përshëndes, zoti Oketa. Përshëndetje, Eliza, dhe faleminderit për ftesën. Cili nga 3 skenarët duket se, zoti Oketa, ju kërkoj ndjes, do të vim sërish pas pak qastesh tek ju, do të shkrim në një deklarat të zotit Tonin Vocaj në këto momente live, drejtori i policisë të Tiranës. Se ndjekim për pak qasta.
kryesore për dy grupe personash që veprojnë në formën e grupeve kriminale, duke ushtruar veprimtarinë kriminale në fushën e narkotikëve, në muajin janar kanë referuar në prokurinë e rrethit gjyqësor Tiranë këto dy procedime. Prokuria ka regjistruar procedimet penale dhe ka drejtuar hetimet lidhur me këtë operacion. Pas një hetimi 3 mujor, me metoda speciale të hetimit, nga specialist për hetimin narkotikve, në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, në ndrejtimin e prokurisë, u siguruan prova ligjore për dokumentimin e veprimtarisë kriminale të dy grupeve që përbëheshin nga 24 persona. Mbi bazën e provave të siguruara, gjatë hetimit, u organizua dhe u finalizua operacioni policor i koduar Harta, në kuadër të cilit u kapën dhe vunë në pranga 20 persona, si dhe u shpallë në ngërkim 4 të tjerë. Gjatë operacionit, u sekuestruan me cilësinë e provës materiale 2 kg e 120 g kokainë, 300 doza kanabis, 130 doza heroin, shuma prej rreth 5 milion lekësh, 1.700 euro, 11 automjete dhe 29 aparate celular. Nga hetimi ka rezultuar se këta shtetas, në bashkëpunim me njëri tjetrin, veprojnë të ndarë në grupe të vogla dhe shpërndanin lënë narkotike në zonat të ndryshme të Tiranës dhe Kamzës, afër shkollave, lokaleve të natës dhe ambjendeve tjera që frekuentohen nga të rinjtë. Po nga hetimet, rezulton se pjestarë të këtyre grupeve kriminale përdorin mesajet koduara dhe kërësisht qarkullonin me automjete transportit publik për të shmangur kontrolet e policisë. Specialistët për hetimin e narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, në bashkëpunim me prokurinë e rrethit gjyqësor Tiranë, vijojnë veprimet hetimore për dokumentimin e plot të kësaj veprimtarie kriminale dhe për të identifikuar dhe vënë para përgjegjësisë ligjore persona të tjerë të përfshirë. Theksojmë faktin se gjatë 3 muajve të parë të këtij viti janë finalizuar 5 procedime proaktive në bashkëpunim me prokurinë, janë mbi 6 kg kokainë dhe heroin dhe rreth 80 kg kanabis të sekuestruara, si dhe janë vënë në pranga mbi 20 persona. Rezultatet e arritura tregojnë angazhimin, përkushtimin dhe vendosmërinë e strukturave të hetimit të narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Tiranë për të goditur këtë veprimtari kriminale. Drejtoria vendore e policisë Tiranë falenderon qytetarët për informacionet e shumta të dhënë për këtë veprimtari kriminale, të cilat kanë qenë të rëndësishme për nisjen e hetimeve. Po kështu, drejtoria vendore e policisë Tiranë fton qytetarët që të bashkëpunojnë akoma më shumë me policinë, duke denoncuar çdo rast palishmërie në cilën do fush që ajo shfaqet, pasi së bashku ndërtojmë një ambient më të sigurt. Faleminderit. Lidhur me ngjarjen që ju pyesni, pandër prerë vazhdon të funksionojë një grup i dedikuar hetimor në ndërtimin e prokurorit. Është një hetim që do të marrë kohën e nevojshme për të zhvilluar. Policia ka informacione edhe për persona konkret të përfshirë në këtë ngjarje. Për shkak të sekretit të timor, nuk mund t'japim detajet në këto momente, por në çdo rast që ne do të kemi përparime themelore në këtë hetim, do t'ja bëjmë të ditura medjave dhe publikut. Faleminderit. Pas kësaj deklarate të drejtorit të policisë Tiranë, Tonin Vocaj, rikthehemi në bisedën me zotin Oketa. Ndjes sërish, zoti Oketa. Në fakt, po diskutojnë njësër skenarësh nga Partia Demokratike Zyrtare për daljen e kandidatëve në zgjedhje, por do doja opinionin tuaj dhe si pas konvështrimit tuaj, cilin nga skenarët tani më duket më i mundshëm për konkludimin në këto zgjedhje të Partisë Demokratike dhe marrjen pjesë me kandidatë të mundshëm për zgjedhjet vendore të 14 majt? Tani, së pari duhet të bijem dakord se këtë duhet quajmë parti zyrtare. Sipas vendimit të gjykatës, ajo që është e komanduar nga zoti Ali Bejaj. Është thënë
për të bisatën herë që edhe në perceptimin tim që kryetar të një subjekti politik nuk bën një vendim gjykate, po të bën antarësia e subjektit politik ku ti bën pjesë. Dhe në perceptimin tim, zyrtarisht, kryetari i Partisë Demokratike është Zoti Berisha. Pavarësisht dakordësive, mos dakordësive që mund të ketë, nëse do të ndjekim gjithë ecurin, dhe temi ka një bazë ligjore më të shëndosh të qenurit e Zoti Berisha si kryetari i Partisë Demokratike, se sa ajo e Zoti Alibeja, një pozicion i cili e vendos gati-gati në pozita qesharake, një kryetar i komanduar nga një kryetar i dorëhequr. Megjithatë, kjo tashmë pak rëndësi ka për diskutim, dhe të kthehemi tek zgjedhjet e 14 maj, cilido nga skenarët që mund të aplikohet, gjykoj se koha e në dispozicion deri në zgjedhjet e 14 majit është pothuajse pamjaftueshme për të bërë një bashkim real, le të themi, të gjitha grupimeve brenda Partisë Demokratike apo më tepër të këtyre dy grupimeve, njëri drejtuar nga Zoti Alibeja, i cili është kret minor në numra, dhe grupi tjetër të drejtuar nga Zoti Berisha, i cili gjykoj se përfaqëson dhe shumicën e antarësisë Partisë Demokratike, grupi cili në perceptimin tim mbështetet jo vetëm thjesht nga simpatizantët e të mbështetësit e Zotit Berisha, por mbështetet e nga ata cilët pavarësisht ndasive që kanë apo mos pëlqimin e Zotit Berisha, mbështesin antarësinë, e quajnë më të drejtë faktin që Zoti Berisha me shumicën e votës antarësisë për Partisë Demokratike është rikthyer në atë pozicion përsërisht edhe një herë pavarësisht faktit se për shkakun bëj pjesë tek ata që nuk e kanë mbështetur asnjëherë një rikthim të tillë. E kuptoj. Por përderisa shumica e antarësisë don, atëherë ky është një rikthim normal. Dhe në zgjedhjet e 14 majit duhet të theksojmë faktin që ato janë zgjedhje administrative dhe nëse duam që qoftë ne si politikanë, si qytetarë, por edhe ju si media, të ndihmojmë aq sa mundemi qytetarët që të bëjnë zgjedhjen e duhur, atëherë vëmendja nuk duhet përqendruar tek firma, logo, vula, por duhet përqendruar tek kandidatët konkret. Pikërisht, ky duket si një diskutim i tekaluar, firma, vula, logoja, por për aq kohë sa kemi tani më të zyrtarizuar nga vet palët dy seli të Partisë Demokratike, njëra te Shupi dhe tjetra pikërisht në një hotel. Të doja si pas konvështrimit tuaj gjithmonë, për t'i marrë gjërat hap pas hapi, përsa i përket grupimit që është t'i komanduar Zoti Alibeja, mendoni se do t'ishte efektive dalja me 61 kandidat, pra për të gjitha bashkit, apo opcioni nr. 2 që është duke u diskutuar në Tryez ende, përsa i përket daljes me kandidat vetëm në disa bashkit, si kurse janë prezentuar nga vetë Zoti Alibeja 17 kandidat për garën e kure pashkjakve deri në këto momenta. Pra cila do ishte më favorita? Kjo është një çështje për cilën nuk kam asnjë lloj opinioni. Në momentin që unë e perceptoj si një lëvizje politike tërësisht gabuar faktin që Zoti Alibeja pretendon që është kryetari i Partisë Demokratike, nuk kam asnjë lloj komenti dhe as nuk bën asnjë lloj përshtypje cili do lloj vendimare që ai apo grupimi i tij do të marrë. Zoti Alibeaj apo dhe përfaqësues të tjerë të grupimit Basha kanë pasur gjithkohon e nevojshme për një vit të organizonin zgjedhje brenda Partisë Demokratike, të ndërmerrin aksione politike, të organizonin protesta, nëse realisht ata do të perceptonin që kanë mbështetjen e shumicës antarësisë Partisë Demokratike. Që këshu në gjykimin tim bëm pak interes se qëfar loje politike Zoti Alibeja apo mbështetës tjerë të ti do të vazhdojnë.
Sigurisht, ndjej keqardhje për faktin që kolegë me cilët kemi bashkëpunuar zvarriten në një mënyrë të tillë në perceptimin tim në politikë. Qoftë grupimi Alibeja, qoftë grupimi Berisha, natyrisht kam pasur kohën e nevojshme për gjetur dakordësitë, por ju me drejtë tashmë kjo i kalon të shkuarës. Sigurisht, nëse realisht zoti Alibeja i pretendon që është kryetari i real i Partisë Demokratike, atëherë nuk ka pse të mos pretendohet kandidoj me 61 kandidat në të 61 bashkitë. Por, unë e kam thënë shumë kohë më parë këtë çështje, nuk bëhet fjalë që të gjesh 61 kandidat të dalë nga një njoftim në Facebook. Në sensin që të gjesh 61 emra që nuk i thënë asgjë elektoratit, ndërkohë që ti pretendon që je kryetari i forcës kryesore të opozitës. Megjithatë, duket një lojë politike të cilën zoti Alibeja së bashku me zotin Basha kanë vendosur që ta çojnë deri në fund. Personalisht gjykoj që ata e kanë kryer me kohë një vetvrasje politike, pasi një lëvizje e tillë nuk më tingëllon as pak lëvizje politike. Por, si do që tjetë, ndoshta ky qëndrimi i tyre o do të shënoj edhe fundin e Partisë Demokratike si subjekt politik, në sensin që nëse ata do dalin me kandidatët e tyre, me emrat e tyre, me listat e tyre për Këshillin Bashkiak, me keqardhje them që logo e PD-s do të renditet e treta ose e katërta në këtë zgjedhje dhe gjë më pas që sigurisht do të shënonte një rezultat tepër negativ për PD-n si subjekt. Por cila do të ishte zonë këta një lëvizje dhe gjykoj se mund shënonte dhe fundi politik. Për ta kuptuar dhe publiku, cila mund të ishte në këto kushte një lëvizje e mirë, mos të fuste fare në zgjedhjet vendore të 14 majt, kështu si shkuan gjërat edhe për faktin që koha është në disfavor të tyre? Elisa, do më lejoni që aq më tepër për ju që jeni edhe gazetare e re, duhet të heqim dorë nga këto se çfarë do bëj Alibeja, çfarë do bëj Berisha apo çfarë do bëj Okeda. Fatkeqësisht në mediat shqiptare duket sikur më tepër qat halli i politikanëve, kur në fakt duhet interesohemi për interesin publik. Edhe nëse gjykojmë lëvizjet e Alibeja apo zotit Berisha apo zotit Rama, duhet të gjykojmë në raport me interesin publik. Se çfarë bën secili prej nesh me karrierën e tij personale politike, sigurisht është opinioni publik ai që i gjykon. Që kështu se çfarë lëvizje do të bëjë zoti Alibeja për të mbajtur atë pozicion. Pra, për t'i vlejtur edhe demokratve, edhe opozitës, edhe elektoratit gri? Unë kam vështirë ty në mendje në zotit Alibeja, po përsërita, e thash duket pak më parë, po e përsërit e njerë. Minimalisht nuk duhet a kishe pranuar një pozicion të tillë, duhet a kishe quar subjektin politik Partinë Demokratike në një proces zgjedhjesh, nëse pretendon që kam mbështetjen e shumicës, dhe nëse nuk e ka këtë mbështetje shumicës, së pari duhet të dorëhiqet nga kryetari i grupit parlamentar, se nuk është në një dramë madhe që të dorëhiqesh nga një pozicion, dhe të linte pastaj antarësinë e Partisë Demokratike të merrte vendimin e saj, vendime të cilat në gjykimin tim antarësia e Partisë Demokratike i ka marrë, qoftë në kuvendin e 11 dhjetorit, qoftë në referendumin e 18 dhjetorit, të dy vite më parë ku shkarkoi zotin Basha, dhe qoftë në një proces zgjedhor, shumica e antarësisë Partisë Demokratike mbështeti me vot rikthimin e zotit Berisha. Tani të pretendosh që je kryetari i Partisë Demokratike, normalisht duhet mbash me supë dhe peshën e drejtimit të opozitës në tërsi. Do të thotë që nga ai moment, një vit më parë që është komanduar, tu të kishe mbajtur qëndrime politike, pa kush sot mund të flasë për qëndrime politike të forta për të zyrtare, përveç, duhet të themi, merita i shkon gjithë përfaqësuesve të Partisë Demokratike, nuk duhet përmend emrat veçantë, komisionit e timor për aferën e inceneratorëve, e cila ka qenë vërtet një iniciativë
shumë e rëndësishme dhe shumë mirë e strukturuar nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe jo vetëm, por nga përfaqësuesit të opozitën tërsi. Unë nuk mbaj mend gjatë këtij një viti asnjë qëndrim politik real opozitar të grupimit Ali Bej. E para, e dyta, në raport me antarësinë e Partisë Demokratike. Duhet ta kishte çuar në një proces zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit, qoftë edhe me 20% apo 10% antarësisë që mund të ketë si mbështetje, të paktën duhet vinte sot me një pozicion kryetari dhe jo si një nën kryetar i komanduar në detyrë nga kryetari i dorëhequr. Kjo e bën shumë qesharake situatën e PD-s, o përdor termin tuaj si subjekt zyrtar, po i referohemi PD-s zyrtar. A rrezikohet, zoti Okeda, sipas optikës tuaj që të përsëritet një 6 mars i dytë për aq kohë sa të dyja palët e PD-s do të garojnë mbi të gjitha me njëra tjetrën dhe jo me rivalin e tyre, me Partinë Socialiste në këto zgjedhje 14 majt? Normalisht në një sistem demokratik, konkurencën me e lirë demokratike me shumë alternativa nuk kemi pse e shohim si rrezik. Nëse duam le të themi ta shohim pozitivisht, do të ndodhte kjo që votuesit shqiptar, qytetarët në të 61 bashkitë do të kishin 2, 3 apo 4 kandidat alternativa për të zgjedhur. Dhe nëse vërtet i rikthehem asaj që thash, ne do donin të jepnin kontribut për ta orientuar qytetarin shqiptar, votuesin shqiptar drejt halleve të tij, interesave të tij, zgjedhjes më të mirë për qytetin dhe jo zgjedhjes më të mirë për Sali Berishën, Ali Bejën, Ramën, apo Ilir Metën, atëherë gjykoj që kjo nuk do të përbënte një shqetësim, por do të quhej si një gjë pozitive për demokracinë. Sigurisht, 6 marsi i vitit shkuar është një eksperiment i provuar, është një rezultat i provuar dhe nëse do të përsëritet në sensin që kandidatët e primarëve do të kenë konkurent dhe kandidat grupimit Ali Bej, atëherë gjykoj se diferenca në rezultat do të ishte akoma më e madhe, jo për shkak se mos bëhemi paragjykues, pavarësisht se unë e kam pothuajse bindje që grupimi Ali Bej e ka pothuajse të pamundur që të gjejë kandidat serioz dhe flas kryesisht për qytetet të rëndësishme, jo për ato qytete ku disa individve do t'i duke vetja për një muaj fushat si kandidat, apo do t'a shohin si një mundësi për t'a shënuar në CV-në tyre politike faktin që ka qenë kandidat për kryetar bashkie. Por në qytetet e mëdha, Tiranë, Vlorë, Elbasan, Shkodër, Fier, Korçë e tjerë, pa diskutim që diferenca midis përfaqësuesve të dalë nga procesi i primarëve, apo përfaqësuesve të opozitës reale dhe përfaqësuesve të grupimit Ali Bej do të ishte shumë herë më e madhe dhe unë e përmenda në fillim të bisedës që kjo do të shënonte zyrtarisht disfatën më të madhe të Partisë Demokratike në numra flasë. E kuptoj. Ka një projekcion me gjithse është ende herët se sa bashki do të mund të fitohen nga opozita tani më. Pra e shkosa kemi dy koalicione, kemi zotin me Diu, zotin Duka nga anë tjetër, Shehi me Patozin. Besoj se është ndoshta pak herët për të folur, pasi zyrtarisht fushata akoma nuk ka filluar. Dhe në momentin që do të filloj fushata, do të ishte shumë mirë në radhë të parë për votuesit, për qytetarët shqiptar që hapësira mediatike t'i lihej kandidatëve. Do të ishte shumë mirë që për qytetet kryesore kandidatët të ftoheshin në përballje publike në mënyrë që qytetarët me votën e tyre të zgjidhin atë administrator qytetit që gjykojnë se do të jetë më afër interesit të tyre. E theksoj për disa të nëherë, nuk bëhet fjalë për karjerën politike të X-it të Y-it, pa përsëritur emra. Por bëhet fjalë për të përditshmen e qytetarëve shqiptarë.
Në shumë qytetet Shqipërisë duhet parë si një mundësi rotacioni politik, si një mundësi balancimi të pushtetit absolut që Zoti Rama ka krijuar. Nëse në këto zgjedhje qytetarët do rrinë do merren me cicmisët e opozitës, por nuk do të shohin mënyrën se si qoftë pushteti qendror, qoftë pushteti lokal i drejtuar në 60 bashki nga Partia Socialiste, ka administruar fondet publike, ka qenë apo jo i korruptuar, ka dhënë mundësi shanset barabarta bizneseve lokale, ka ndërtuar një sistem arsimor më të mirë, ka ndërtuar një sistem shëndetësor si që shprentuar falas, apo ka shtrentuar atë. Unë besoj se këto duhet jenë, dhe temi, njësit matëse të votuesit shqiptarë. Edhe nëse, le temi, PD-ja e përfaqësuar nga Zoti Berisha, nuk do të arrijë atë rezultat maksimal që të dëshironte, Zoti Berisha po aty do jetë po deputet, do jetë po kryetari për PD-s. Po kështu dhe Zoti Rama, po kështu dhe Zoti Meta, apo shumë individ tjerë, se cili për nesh do jetë aty. Ndërkohë, adhët e qytetarëve, nëse ata nuk do të lëvizin diçka me votën e tyre, do vazhdojnë të mbeten të njëjta. Do kemi po ata drejtues që të abuzojnë me fondet publike, do ketë po ata kryetar bashkie që cilët njëherë në çdo 5-6 muaj thërriten në dyert e spakut, dhe në vend merren me hallet e qytetarëve, do rrinë, do japin llogari para drejtësisë. Nëse një pjesë e tyre do dënohen nga drejtësia, qytetarët do duhet të ridalin në votime, duke mbajtur situatën në qytetet e tyre pezull dhe pa marrë shërbimet e nevojshme. Sot kemi drejtues bashkisë dhe ndërkohë po thuhet se gjithë qytetarët shqiptarë në ato emisionet e mëngjesit, në ato telefonatat që bëjnë nëpër studiot tuaja, pjesa më e madhe ankohen se nuk marrin X apo Y shërbim. E kuptoj. Kështu, dhe është momenti i duhur për po. Interesi qytetar. Mm-hmm. Nëse gjithë bashku e theksojmë këtë, mendoj se kemi bërë një kontribut të vogël në rradh parë si qytetar, ju si media që jeni një pushtet shumë i rëndësishëm për ta orientuar qytetarin shqiptar drejt hallave të tyre. Sot në fakt nuk duhet folur se çfarë bën Zoti Berisha apo Zoti Alibeje. Mos harrojmë ka dalë raporti i Departamentit të Shtetit, i cili fatkesisht është një nga raportet më kritike të bëra ndonjëherë në gjykimin tim në raport me qeverinë shqiptare. Aty theksohet fare qartë që kemi një korrupsion endemik të qeverisë shqiptare. Okay. Përmendet mungesa e lirisë medias, e plot çështje të tjera. Që kështu këto duhet jenë çështjet kryesore të diskutimit. Patjetër. Historia e Zotit Berisha dhe Alibeje le të diskutohet pas. Gjithsesi për të gjitha janë të interesuara qytetarët shqiptar për aq kohë sa do të ushtrojnë të drejtën e votës në zgjedhjet e 14 maj, zgjedhje vendore dhe patjetër do të duan të dim projektin politik të secilit kandidat, pse jo, për të bërë edhe atë rotacionin që ju artikuloni, Zoti Oketa. Ju falenderoj shumë, ishte kënaqësi t'ju kisha në Tirana Live. Faleminderit, gjithashtu kënaqësi jemi. Do të njemi në këto momente me të tjera zhvillime. Edi Rama dhe homologu i tij britanik Rishi Sunak do të takohen për herë të parë në Londër. Pas replikave mediatike dhe bisedave telefonike, dy kryeministrat do të diskutojnë ball për ball për emigrantët, luftën ndaj krimit organizuar dhe bashkëpunimin dy palësh në fushën e ekonomisë. Kryeministri Rama do të udhëtojë këtë të mërkurë drejt Londrës, atje ku qëndron për 3 ditë në një vizitë zyrtare. Ai do të pritet nga homologu Rishi Sunak, me të cilin takohet për herë të parë. Të dy krerët e qeverive kanë pasur me herët një bisedë telefonike për çështjen e emigrantëve të palishëm shqiptar, si dhe kanë shkëmbyer replika përmes medjave ndërkombëtare. Ministrat britanik i quajtën shqiptarët kriminal, ndërsa qeveria jon e dënoi gjuhën e përdorur nga Londra zyrtare, duke i dërguar dhe një notë verbale përmes ambasadorit. Rama ka quajtur diskutimin në parlamentin anglez si një dështim i brendshëm i qeverisë atje për të menaxhuar kufit e saj, ndërsa britanikët publikuan shifra duke thënë se shqiptarët kryesonin listën e atyre që futeshin ilegalisht në ishull me varka të vogla apo gomone
përmes La Manche-t. Tashmërama e Sunak do të takohen sy më sy për të folur për politikat britanike të kthimit të emigrantëve palishëm, si dhe për zbatimin e një marrëveshjeje dy palëshe për riadhësimin e tyre. Lufta e përbashkët kundër krimit organizuar do të jetë pjesë e bisedimeve, teksa si në çdo rast tjetër do të diskutohet edhe forcimi i shkëmbimeve ekonomike, e po ashtu mbështetja e koordinimit në politikën e jashtme. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbia thotë se marrëveshja arritur mes palëve në Ohër është detyrueshme për të zbatuar. Zyrtari i lartë i Brukselit i kërkon Kosovës të nisë sa më parë punën për formimin e asociacionit. Në një intervist për Radio Evropa e Lirë, Miroslav Lajçak i dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian. Sa i përket dialogut Kosovë-Serbi, është shprehur se themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është një detyrim për Kosovën. Lajçak foli më tepër edhe mbi autoritetin i cili do të monitorojë zbatimin e marrëveshjes dhe aneksin e saj. Autoriteti që do të monitorojë, vlerësojë dhe raportojë për zbatimin e marrëveshjes është Komiteti i Përbashkët Monitorues, i kryesuar nga Bashkimi Evropian. Ky është një nga elementet e aneksit, ku thuhet se Komiteti i Përbashkët Monitorues do të themelohet brenda 30 ditësh. Përgjatë intervistës, Lajçak u ndal gjithashtu edhe tek deklaratat e palës serbe, e cila është shprehur se antarësimi i Kosovës në organizatat ndërkombëtare është një vijë e kuqe që nuk duhet të shkelet. Sipas Lajçak, sa i përket zbatimit të marrëveshjes, ka prioritete të tjera, megjithatë palët do të jenë të detyruara të zbatojnë çdo pikë. Ne po shpërqendrojmë veten nga fokusimi në çështje që mund të kryen dhe duhet të kryen si çështje me prioritet. Aktualisht ka pika më të rëndësishme se sa të qenit antar të përhershëm të OKB-s. Lajçak deklaroi gjithashtu se nuk kanë dashur të vendosin afate kohore për zbatimin e marrëveshjes mes palëve, por theksoi se do të ishte mirë që ky proces të përfundonte brenda këtij mandati udhëheqjes të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kryeministri Edi Rama shikon me shqetësim deklaratën zyrtare të OKB-s ku marrëveshja e Ohrit cilësohet si një dakordsi arritur mes Prishtinës dhe Beogradit. Rama shkruan në Twitter se OKB duhet të jap shpjegime pse nuk i ka quajtur Kosovë dhe Serbi. Beogradi dhe Prishtina? Një gabim serioz apo një lapsus? Emërtimi zyrtar i saj është marrëveshja drejt normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi dhe të ishte e papranueshme nëse sekretari i përgjithshëm nuk e ka përdorur qëllimisht emërtimin e duhur. Ju lutem jepni më një herë sqarim, shkruan Rama në rrjetin social Twitter. Aktivistë të Partisë Social-Demokrati kanë hedhur torte qumësht të zëvëndës kryeministrit të Kosovës Besnik Bislimi. E gëzofshit të Zajetnicën, këta që e pranuan, thuat në reagim në tyre. Në tortën me të cilën tentua të goditin në fytyr Bislimi, shkruhej për hajër Zajetnicën, duke aluduar në marrëveshjen e Ohrit me të cilën PSD-ja, thotë se u pranua themelimi i Zajetnicës. Një 47 vjeçar spanjoll është gjetur mbrëmi pa jetë në një hotel në Karavastat të Divjakës. Sipas policisë dyshohet se Francisco Servia është vetvrarë me thikë. 47 vjeçari ka qenë në dhomë së bashku me një shok nga Spanja. 21 vjeçari është shoqëruar në ambientet e policisë për sqarimin e të gjitha rrethanave dhe mekanizmit të ngjarjes. Ai ka thënë gjatë marrjes në pyetje se ka gjetur të vetvrarë me thikë në tualet shokun e dhomës. Dy spanjollët punonin në këtë zonë prej gati 2 vitesh dhe merreshin me një aktivitet për ndërtimin e serave të perimeve. Në këto momente, kam kolegen Valbona Davidi e pozicionuar në njën nga serat ku dy spanjollët punonin për të na sqaruar të tjera detaje lidhur me këtë ngjarje. Valbona, të përshëndes. Përshëndetje. Çfarë ke mundur të mësosh në serat ku dy spanjollët pretendohet se punonin? Ajo që kemi mundur të mësojmë, në fakt, është bërë mundur jo këtu në serat ku punonin shtetasi spanjoll, por në fakt gjatë rrugës për në këtë vendodhje. Sepse kemi kontaktuar banor të zonave të cilët pavarësisht se janë treguar të rezervuar në pjesën më të madhe të tyre për të folur për para kamerave, na kanë treguar se e njihin grupin spanjoll, kështu queshin, grupi spanjollëve i cili ndërtonte sera moderne. Kështu shprehen banorët të paktën në fshatin Karavasta, të cilët
pavarësisht se nuk e njihnin shtetasin konkret viktimën në rastin konkret personin i cili dyshohet se është vetvrar, dinin dhe ishin në dieni se këtu po ndërtoheshin sera moderne dhe janë afërsisht 40 hektar sera të cilat po ndërtohen pikërisht këtu në afërsinë të Bregdetit të Adriatikut ku mendohet se do të kultivohen perime. Aktualisht sera është në ndërtime sipër dhe nuk ka ende asnjë kulturë bujqësore të mbjellë në të, është një sipërfaqe e madhe e konsiderueshme dhe duket qartë se kemi të bëjmë me sera moderne, ashtu sikur se janë shprehur edhe banorët në fakt. Në fakt, vendasit i konsideruan sikur se ti artikulove Valbon, pikërisht grupin spanjol, pra kishte edhe personat të tjerë përveç dy spanjolve që qëndronin në hotelin në Karavastat të Divjakës? Po, nga të dhënat që ne kemi marrë nga banorët, kemi mësuar se përpara se të mbërrinin shtetasit, dy shtetasit spanjoll, njëri prej cilëve u vetvra në mbrëmjen e djeshme, ka pasur një grup tjetër i cili është larguar në janar, një grup edhe me më shumë persona spanjoll që ishin në fakt punëtor, kështu janë shprehur banorët e zonës, ishin punëtor në sera, në ndërtimin e serave. Grupi i parë pra është larguar në muajin janar dhe më pas kanë mbërritur grupi i dytë që nuk dihet nëse janë vetëm dy shtetasit e fjalë apo ka edhe persona të tjerë, por dihet që në këto sera punojnë spanjollë dhe është një firmë spanjolle e cila i ka punësuar këta specialista apo këta punëtor, sepse nuk e kemi ende të qartë nëse kemi të bëjmë thjesht me punëtor që punojnë në sera apo specialistë. Sikurse janë shprehur banorët ka pasur edhe punëtor mes tyre, pra punëtor të thjesht, punëtor krau që e thënë ndryshe që shërbeni për të instaluar apo për të instaluar pajisjet në përsera. Po, përse i përket dy spanjolve, bëhet me dije nga vendasit dhe ata që kanë pasur mundësi kontakti se kur kanë mbërritur aty pranserave për të punuar ose për të mbikëqyrur punën? Po, sikur se tham, ka vetëm disa muaj. Dhe policia e Fierit në fakt në komunikatën që dha mbrëmjen e djeshme, sqaroi më pas se kemi të bëjmë me një kozgjatje prej jo më shumë se dy muajsh të dy shtetasve spanjoll që janë për objekti kësaj gjarje, njëri prej cilve dyshohet se është vetvrar. Ndërkohë që kjo përkon edhe me deklaratat e banorëve, të cilët na kanë thënë se grupi i parë i spanjollëve, i shtetasve spanjoll është larguar në muajin janar, të cilin grup duhet ta theksojmë këtu, me të cilin kanë pasur kontakte. Pra me grupin e parë banorët kanë pasur kontakte, ata kanë qenë persona të cilët kalonin dhe ndalonin nëpër lokalet e fshatit. Ndërkohë që grupi i dytë është thjesht i panjohur për banorët, të paktën nga ato që kanë deklaruar. Në rastin konkret, nuk e dim nëse kjo është thjesht një, këto janë rezervat banorëve, duke qënë se kemi të bëjmë me një ngjarje të rënda, po vërtet nuk kanë patur kontakte me shtetasit spanjoll. Në fakt, sera duket në duke e përfunduar, Valbon, si kurse edhe ti raportove pak më herët, por pse ende nuk është mbjella zgjë brënda saj? Ka një variant? Nuk ka ende një variant dhe ajo që duhet temi në rastin konkret është se edhe strukturat e drejtorisë të bujqësisë janë në heshtje, pavarësisht këmgulljes tonë për t'i kontaktuar dhe për të kuptuar në fakt se kujti përket jo serë, si është marrë me qëra, nëse është marrë me qëra, si ka funksionuar dhe çfarë roli kryejnë konkretisht firmat spanjolle këtu. Kjo është shumë e paqartë. Ajo që din banorët është se kjo serë është ndërtuar nga spanjollët, por mbetet e paqartë nëse këtu kemi të bëjmë me pronarë shqiptarë që kanë kontraktuar një firmë spanjolle për të ndërtuar serën, apo vetë firma spanjolle ka marrë me qëra dhe këtu prapë mbetet për të parë situata, sepse ka pengesa ligjore të paktën në vijat të përgjithshme dhe vështirësi për shtetasit e huaj që të marrin me qëra toka në një shtet tjetër, jo vetëm për Shqiprin, po kështu funksionon paka shumë në gjithë botën. Kështu që kjo është e paqartë, duke qenë se është dhe ditë pushimi, ndoshta për këtë arsye zyrtarët e drejtorisë së bujqësisë nuk kanë reaguar për të dhënë një sqarim në fakt, të cilin do duhet ta jepnin edhe pavarësisht nëse do t'i kërkohej apo jo, sepse kemi të bëjmë pavarësisht me një ngjarje që po hetohet nga policia dhe prokuroria, nga ana tjetër kemi të bëjmë edhe me një sektor siç është bujqësia që vetëm specialistët e duhur mund të japin shpjegime për rastin konkret. Valbona, edhe diçka të fundit, a kanë mundur dot banorët e zonës të përcaktojnë se cili mund të jetë pronari i tokës mbi të cilën është ndërtuar kjo serë, apo ata janë tani më pas së ngjarjes së ndodhur të rezervuar për të dhënë më shumë informacion?
Në lidhje me këtë, në fakt, banorët nuk kanë shumë djeni. Banorët din se po ndërtojnë, si kur se thamë, sera nga spanjollët, por në lidhje me këtë nuk është çështje rezervash, nuk është se janë të rezervuar në lidhje me pronarin e serës, por në fakt nuk kanë djeni. Sera ndodhet larg fshatit Karavastat. Dhe vetëm personat të cilët janë të interesuar konkretisht ose specifikisht për serën mund të mësojnë diçka rreth saj. Kështu që banorët ajo që din është thjesht se ka një investim spanjoll që po kryhet në sera dhe që po janë ndërtuar sera moderne, por nuk din, realisht nuk din se kush është pronari i serës. Ok, të falenderoj shumë Valbona Davidi për raportimin e kryer. Falenderoj. Do të vjojmë me të tjera zhvillima. Kandidati për president Jakov Milatovic tha gjatë një interviste për ABC News për kolegen Linda Karadaku se ai do t'i mbrojë të gjitha paketat në malin e zi nëse zgjidhet në krye të shtetit. Kjo sipas tij do ta dallojë nga Djukanovic që i ka sulmuar me radhë serbët, shqiptarët dhe bosnjakët. I advocate closer relations with everybody in the region. I përkra marrëdhëniet e ngushta me të gjithë në rajon. Mendoj se rajoni në aspektin e integrimit ekonomik është shumë i rëndësishëm dhe çelësi integrimit tonë evropian. Përpara se të hyja në politikën malazese, isha për disa vite ekonomist dhe punoja në Bankën Evropiane të Rindërtimit për Zhvillim, duke mbikëqyrur disa shtete të rajonit. Gjithmonë u kujtoja njerëzve në Malin e Zi, se ideja e bashkimit evropian është bazuar në integrimin ekonomik rajonal, kështu që në rajon, kur flasim për integrim evropian, duhet gjithashtu të punojmë paralelisht për të ndërlidhur më mirë me njëri tjetrin, sepse është e palogjikshme që vetëm kjo pjesë e Europës ka gjithë këtë fuqi që rrit shpenzime televizive mes njerëzve, të mira me materiale dhe shërbimeve, kështu që jam në favor të integrimit ekonomik rajonal që është për të përmirësuar jetët qytetarëve dhe ekonominë e rajonit. I think what unfortunately was the fact over the past 30 years is that Milo Djukanovic and his... Mendoj se ajo që është fakt në 30 vitet e fundit është se regjimi Milo Djukanovic gjithmonë ka trajtuar keq një pjesë të shoqërisë. Në fund të viteve 90 trajtonte keq bosnjakët, më pas trajtonte keq shqiptarët. Ka një aksident famkeq në vitin 2000, ku ai trajtoi shqiptarët shumë keq. Edhe serbët i ka trajtuar shumë keq. Gjithmonë kemi pasur një grup nga shoqëria jonë të diskriminuar nga regjimi Milo Djukanovic. Dhe ky është ndryshimi madh mes meje dhe Milo Djukanovic, sepse unë shoh Malin e Zi si një vend për të gjithë njerëzit që jetojnë këtu. Mali i Zi është për serbët, bosnjakët, muslimanët, shqiptarët, kroatët dhe romët. Mendoj se Mali i Zi është Mali i Zi vetëm prej të gjithë këtyre grupeve. Prandaj unë do të jem presidenti të gjithëve. Në 30 vitet e fundit, ky shtet i vogël i 600.000 njerëzve ju larguan gati 100.000 persona, kryesisht njerëz të minoriteteve shqiptare, bosnjake dhe muslimane. Vetëm ky fakt është i mjaftueshëm për të kuptuar sa keq janë trajtuar minoritetet nga regjimi më parshëm. Montenegrins, serbs, bosniaks. Ishte gjithçka për Tirana Live, qëndroni në ABC News, më pas vjen edicioni mesditës me kolegen Sibora Bitri, ndërkohë klikoni në abcnews.al për të informuar në kohë reale lidhur me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkëndajemi këtu.